Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 1468, në Lezhë, vdiq Gjergj Kastrioti Skënderbeu, 63 vjeç, luftëtar, diplomat, burr shteti, hero i kombëtar i shqiptarëve. Për Skënderbeun vite deri më 1468, kur u nda nga jeta, ishin rënduar me tensione nga veprimtaria e negociata jashtë dhe betejë pa pushim brenda vendit. Në vitin 1524, eksploruesi Fiorentinas, Giovanni da Verrazzanos, niset me anije për të gjetur një rrugë detare për në Kin. Në vitin 1605, del në shitje botimi i parë i romanit Don Quixote i Miguel de Cervantes. Në vitin 1718, Orteku shkatron të gjitha ndërtesat në Leukerbad, Zvicër, duke vrar 53 veta. Në vitin 1773, kapiteni James Cook bëhet i pari evropian që kalon Antarktidën. Në vitin 1821, Meksika lejon Moses Austin dhe 300 familje amerikane për të vendosur në Texas, pas dekjes drejtimin e vendbanimit e merr i biri Stephen Austin, i cili do të bëhet themelues i Republikës së Texasit në vitin 1835. Në vitin 1917, Shtetet e Bashkuara të Amerikës blejnë nga Danimarka ishujt Virgin për 25 milion dollar. Në vitin 1920, ndalimi i alkoolit fillon në Shtetet e Bashkuara. Prohibicioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte një ndalim kushtetues mbarkombëtar i prodhimit, importit, transportit dhe shitjes së pijeve alkolike, nga vitin 1920 deri në vitin 1933. Gjatë kësaj periudhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës lulzoi njëkohësisht edhe krimi i organizuar. Në vitin 1945, fillon evakuimi i kampit të përqendrimit në Auschwitz. Në vitin 1945, shlirimi i Varshavës nga trupa sovjetike, fundi i pushtimit nazist. Në vitin 1945, diplomati suedez Raoul Wallenberg, shpëtuesi i dhjetra mijëra hebrejve nga nazistët, arrestohet nga policia e fshehtë në Hungarinë e kontrolluar nga trupa sovjetike. Në vitin 1946, Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara mban mbledhjen e tij të parë. Në vitin 1950, 11 persona vjedhin 1.2 milion dollar kartë moneda dhe 1.5 milion dollar në letra me vlerë nga zyrat e kompanisë së makinave të blinduara Brinks në Boston, Massachusetts. Në vitin 1951, Kina nuk pranon armë pushimi në Kore. Në vitin 1961, presidenti Dwight Eisenhower ban një fjalim televiziv lamtumire drejtuar vendit 3 ditë para largimit nga detyra. Ai paralajmëron se është kundër kompleksit ushtarako industrial të pushtetit. Në vitin 1966, gjatë incidentit të Palomares, një bombardues P-52 përplaset me një avion cistern KC-135 mbi Spanjë, duke vrarë 7 pilot dhe duke hedhur 3 bomba bërthamore 70 kilotonësh afër qytetit të Palomares dhe një tjetër në det. Gjithashtu 3 pilotë të tjerë të bombarduesit B-52 mbetën të vdekur. Në vitin 1984, Gjykata e Lartë Amerikane miraton 5-4 vendimin se përdorimi personal i VSR-s në shtëpi për regjistrimin e programeve televizive në kaset, me qëllim për të shikuar më vonë nuk shkel ligjet federale mbi të drejtën e autorit. Në vitin 1987, presidenti amerikan Ronald Reagan nënshkruan urdhër sekret për të lejuar shitjen e fshehtë të armëve në Iran. Në vitin 1994, 57 të vdekur dhe 10.000 të plagosur nga tërmeti 6.7 ball në Los Angeles. Në vitin 1995, dridhja e tokës me intensitet prej 7.3 ball në Kobe, Japoni, shkaktoi 6434 viktima dhe dëme të shumta materiale. Në vitin 1996, Republika Çeke paraqet kërkesën për antarësim në Bashkimin Evropian. Në vitin 1998, për herë të parë në historinë amerikane, një femër, Paula Jones, akuzon një president, Bill Clinton, për ngacmime seksuale.